Poseidon bathes në rrugë. Për këtë proces primitiv përdorin dhe kuajt. Si në para histori, por për banorët e fshatrave pranë autostradës lush një rëgozhin, ka fitime. Kjo në prëndicë, e shkullë dhe e thadë, s'ka gjë. Ja, sa ka imana parcela, e prumë këtu, e hapëm, ta që e ngjesim, marim të. Kur e shkohra e mire, men me një mi, kur e shte keqe atat kuqen, e men me 300. Kultivuesit e bathës në lushnje, hoqën dorë nga mbjellja e tokës me grurë. Ata e zëvëndësuan me bishtajore për industrinë ushqimore. Prodhimi i gjithi është i kontraktuar me çmimin që fillon nga 100 deri në 500 lek për kilogram në varësi të cilësisë. Kjo përdoret për maja bukën, si që në thonë, për çokolata. Kjo është e vështirë, pa amo ka në vlerë, faktikisht. Se e merë trektari këte, kurse domate, specat, të gjerë nuk i marin, s'ka trek. Kurse për këta e marin, bereqavës. Si përfaqet e mbjella me bath janë shtuar kryesisht në zonat rurale të lushnjës, ka çmim të mirë dhe proceset të thjeshta kultivimi. Zona e Dushku dhe i Grabianit janë me si përfaqe më të mdha të mbjella për këtë vit. Në këtë fshatra, bathët nuk po konsumohen më në familje, por po përdoren në industrinë ushqimore, kryesisht për birën dhe çokolatën.